Konstatoj se në sallë jemi të pranishëm 104 deputetë, andaj mund të vazhdojmë me seancën konstitutive. Në vazhdimet e seancës konstitutive me 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 21, 23, 25, 27, 29 dhe 31 maj 2025, subjektet politike PDK, LDK, Lista serbe dhe AAK Nisma nuk kanë propozuar anëtarë për Komisionin zgjedhor për zgjedhjen e kryetarit të Kuvendit. Për formimin e Komisionit zgjedhor nuk pati kuorum për vendimmarrje, andaj ftoj PDK-në që të propozojë një deputet për anëtar të komisionit. Ftoj LDK-në të propozojë një deputet për anëtar të komisionit. Ftoj Listën serbe të propozojë një deputet për anëtar të komisionit. Ftoj AAK-në, Nisma të propozojë një anëtar, një deputet për anëtar të komisionit. Lus deputetët që me ngritje dore të deklarohen për Komisionin zgjedhor për zgjedhjen e kryetarit të Kuvendit. Kush është për? Kush është kundër? Kush abstenon? Kanë votuar për 51 deputetë, kundër ka qenë një, abstenim nuk ka. Nuk kemi kuorum. Ndërpritet seanca. Më 4 qershor, në orën 11:00, shihemi përsëri.